Hadi biledim biledim. Kabuğunu çak yedi Hacı Bey. Ama dön leket kı. Yapılgı kesin mavi. Rastan leket ne? Dün maygıt. Ne de resim takış? Ti diyordu biledim. Ama dobra bleki. Asi vogël, nuk e shem, asi vogël. Çaj vogël mi shojë kjo gjithë kjo zdapmi. As minoren, nuk e shem, as minoren. Ama më baj zonë, mos më gatron më mi gren këtu që ngollë. A pa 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 lekë aty. A e si po po robi për 200 lekë më, ha. Na se u ma e gjikë këtu. Na lu me këtë se s'ke çdo biletën. A po çik kaloj unë çik. Ma buria. Më më dhërë, dilë dil që ke këtë kaloj që unë, hajtë. Do i flasë i kalamonit ta të afuzi të rinë unë. Të afuzi kalamonit të ndi? E kam tjetë rrugë kalamonit dhe? Provo e jesu të majti! Qysha! Të vëllë mi mamë? Provo e dhe jetë të shofën ku? Qysha! Po po ti qike, peke dhe jetë me dorë flinë ti, me dhe që kam për të të bërë. Homi! Ka po më ti që ke kasu, nuk e dim! E ti që të po buri me mordesh! Po qa buri me, po po e ketë pa edukum mi! I pa edukum? Po edhe tjeti pa edukum është fëmi! I pjetë maksimum e kështu! Po jo të shiku! O, unë si rrështë fare kështu mi! Si shtu ti, unë i rrështë tjesi qik leqëm, nja! Si gjenje! E pa në qështë të këtu! E apë e kërë u kështu! Un hapa kraune. Un hapa kraune. Un isha vet kur i rashmi. Un i rash kshumi. Nuk i rash më tashi hapa kraune. Oma! Po po më se la çave trapin. Mami tak me këtë fjallurti. Angri e truket të jesja për këtë punët. Po i flitet mamës këshu me për për... E ke pa dukun për për ashtu? Mirë të boni! S'ke teze e ke faturinu tu! E ke teze në faturinu ti bo këshu e? E shimti që kalamojshme, përdo një prej që ligu atë mutë prezervativit.